Mos i testoni, këto janë 5 shenjat më të rrezikshme të horoskopit. Demi nuk kënaqet me asgjë më pak se vendi i parë, dhe nëse dikush përpiqet t'i kalojë ata, nuk do ta tolerojnë, por janë të aftë të shkojnë ekstreme për të ruajtur pozicionin e tyre. Binjakët, duke qenë një shenjë miqësore dhe sociale, shumë prej tyre besojnë sekretet e tyre më të mëdha. Por ndoshta duhet të mendojnë përsëri përpara se ta bëjnë këtë, sepse binjakët mund t'i përdorin kundër tyre për përfitimet e tyre. Gaforia, të pasionuar dhe të ndjeshëm, kur zemërohen dalin jashtë kontrollit dhe mund të humbasin kontrollin duke rrezikuar të dëmtojnë veten ose të tjerët. Akrepi shpesh ka probleme me menaxhimin e zemërimit, ai zemërohet lehtë dhe madje mund të bëhet i dhunshëm. Përveç kësaj, duke qenë se është ambicioz, nuk do të ngurojë të shkel kufomat për të arritur qëllimet e tij. Peshqit, filozofik, ai e do pasurinë dhe është i gatshëm të bëjë gjithçka, madje edhe të tradhtojë të afërmit e tij për ta gjetur veten duke notuar në një pishim plot me ardhmë.